Profesor, mirë se erdhët. Mirë se gjeta. Se kam qef mi u drejtu kështu si profesor. Mirë se gjeta, mirë rama. Faleminderit shumë që erdhët në emisionin frontal. Do të flasim për shumë tema që kanë të bëjnë me rolin e Partisë Demokratike të Kosovës, si opozit, mirë po edhe për punën që po bënë qeveria. Apo nuk po bënë asgjë këtë qeveri. Kam përshtypjen që do të thotë ka mungesë totale të vullnetit. Nuk kam mendu që një qeveri si në merë 50%. Mund të ketë aq pak ambicje, aq pak vullnet, aq pak vizion dhe përkushtim për të bë punën që i takon një qeveri, dhe se dyti duke që është munges edhe përvojës dhe dijes. Janë kogjët humbër në kohën hapsirë. Por me gjatë të cilësua se bërë një punë të mirë gjatë vikendit që nuk lejoj qeveria e Kosovës dhe institucionin përgjësi që nuk lejoj në bajtjën e referendumit sërbë në teritorin e Kosovës. Mendoj se ka qenë qëndrimi drejtë, ka qenë përputhje me kushtetutën e Kosovës dhe natërysh ka qenë një përpjekje Serbisë për ta shkel lëndu sovranitetin dhe qëndrimi jonë si për të kjo ka qenë i qartë. Kem qenë partia parë, opozitare që kemi mështetë, unë 2-3 ditë maherët, jo për media tonë, po për media të Shqipërisë, e kam bajtë po ashtu qëndrimin e një, dhe ka qenë gjë e duhur. Ne kemi mështetë në fakt shtetin e Kosovës, jo qeverinë, por të rëthorazi edhe qeverinë, se qeveria në raportet tila përfaqëson shtetin e Kosovës, dhe me dojtë që qëndrimi ka qenë i drejt, i duhur, dhe e ka pasë mështetin e Sicilit. Por, refuzuat të mërë një pjesë në seancën që u thyrë, seancën e jashtë zakonshme? Refuzuam me që përpjekja ishte mandej për një spektakl. Natërish që qeveria mori vendim, qëndrimi i PDK-së ishte i qartë, qëndrimi partive tjera politike ishte i qartë, dhe nuk ishte fare nevojshme, ishte totalisht jashtë do realitetit që të kërkuat për Kuvendin Kosovës që të silët edhe një rezolutë të tilë. Unë kam qenë gjatë në qeveri, edhe di që shpesher kryeministat ka nevoj për një spektakl të tilë, për një show të tilë televizim, do shte për të rëgu edhe unitetin. Por mendoj që ka qenë e panevojshme. Qka është nevojshme që një situatët të tila, kryeministri dhe presidentja, do shte të kërkojnë në situatët të tila që të kryot një konsensus politik. Një konsensus politik për tema të mdha, për shembol, aje se që ka ndodhë në fundjavë në raport Kosovë-Serbi dhe aje se që pa ndodhë në fund vit me dërgimin e forësës speciale në verit e vendit, të rëgën që ky vend ka nevoj për një konsensus politik që të mbyllë çështjen e raporteve Kosovë-Serbi me një marveshët të njohjes ndërsjelt dhe këtu mendoj që Partia Demokratike e Gatshme do t'ishte Partia Demokratike e Kosovës do t'ishte e gatshme që të mështetë qeverinë e Kosovës nëse qeveria Kosovës vërtet e ka për një me. Është, si me thonë, e mirë filt në përkushtimin e saj. Aj, vështirësën edhe në shumë këtë qasjen ose këtë përpjekjen për në realizim të raporteve Kosovë-Serbi, pikrisht këtë veprimi që o bë të djelen, pra që nuk u la referendumi? Nuk mendoj. Nuk mendoj. Nuk mendoj. Aja se qka vështirësën qasjen e një mundësijet e një arritjes e një marveshës, është faktit që nëse qeveria, presidentja, kuvendi, shumica në kuvend, nuk ka besim në dialog, nuk i beson fundit të procesit, nuk është e dialogën si të rëndësishëm që në të arrim një marveshje të njohjes ndërsjellë, kjo e vështërëson. Pra në edhe në kam pa edhe mënyrën se si Zoti Kurti është paraqitur në disa takime në Bruxelles, deri me tash, mund të ishe diku si dinitose takimet e tila. Dhe janë parë në një mos të tila. Janë parë, po unë me të dojë që ato e ma shumë albanologjisë sa diplomaci. Diplomaci i bjen duhet të përfaqëson interesin e shtetit. Kosova e ka jetike që të antrasohet në OKB, në një botë të cila pëndryshon gjdo të më shumë, në një botë në cilën botë shtetë bashkuat e Amerikës janë ma të shqesuar pra se që fa pëndonë në Ukrajinë, se sa në Balkan, janë më të shqesuar pra se që avëndonë Tajvan në raport me Kinë, se sa në Balkan, po të njëtën kohë, Shtetë Bashkuat e Amerikës, si që pa me letrën e sekretarit Blinken, e kanë Kosovë në zemrë dhe në mendje, dhe më dojtë që edhe është një interes tyne që këtë temë të mbyllët, unë më dojtë që gjdo qeveri e përgjeshme dhe duhet a këtë parasysh, po dhe gjdo opozit e përgjeshme duhet a këtë parasysh. Jam shumë i sigur që 2022-ta mund tjetë një momentum
i ri, dhe unë se si e kam pa letrën e Blinken, është një ftesë për një fazë të fundit të dialogut Kosovë-Serbi. Kjo më shumë do të varet shumë prej asaj se sa do të jetë qeveria përkushtuar. Sa e morë seriozisht qeveria e Kosovës këtë letër të sekretarit amerikan të shtetit? Unë kam patë qëndrime, do të thotë, zoti Kurti dhe të tjerë të kanë përshëndet, po që ta kupton qytetari. Letra nuk ka rastisht në fillim vitit, se nuk ka që sekretari shtetit, i shtetit bashkuat e Amerikës, nuk ka se qëfar të bëjt dhe të mëndon që ta qënë i letë në Kosovë. Do të thotë koha kër është dërgu letra, përmbajtja e letrës, formulimet e qarta, se kjo është agenda e presidentit të shtetit bashkuat, zotit Biden, mandej fokusi i letrës që qëllimi i dialogu duhet jetë njohja ndërsjellët, mandej lista temave që përmenden në letër, të gjitha këto bën letër një ftesë për një momentum të ri, dhe unë jam i mendimit që është një veti cili mund të jetë vërtet më rëndësishme për Kosovën. Friga ime është që nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas 2-3 vitesh do të kenë dikant tjetër në shtëpi të barë dhe jo Biden, i cilë është miki Kosovës, do të kenë kriza dhe tema tjera ndërkomtare. Në 2025-ën, neve mund të nadel gjumi dhe të gjohme nga iluzioni dhe të shohme që e kemë humë një shansë historik në 2022-ën. Për daj, unë eftoj kryeministrin Kurti, zonin Osmani, presidenten, por edhe kryetarin e kuvendit dhe kuvendin që me këtë temë tjenë racional. Mundet tjetë një shansë që e humbin nëse qeveria nuk e ka për në me. Qeveria, konkretisht kryeministri i Kosovës, ka bërthirit që të relexohet edhe njëherë letra e Blinken. A i bie kjo që ne nuk është që po e kuptojmë si që po e kuptojnë kryeministri këtë letër? Unë nuk di se çfarë konteksti e ka thënë. Kam pa dhe unë një kryetitull të tillë, por mendoj që ai cili ka nevojë që ta lexon, rilexon, ta mendon, po mbi gjitha ta sharon, se zoti Kurti mund të folë çdo herë në telefon me sekretarin e shtetit, mund të folë në telefon me ambasadorin Hovinier, dhe ta sharon nëse amerikanët kanë një plan kohor konkret në vitin 2022, duhet që ta bisedonte me kolegët e ti në kuvend, me kolegët e ti në qeveri, me zonin Osmani, po edhe me vetë opozitën, dhe të shohmi sa mund të përmbyllmi këtë çështje. Që t'je maj qartë, unë kam një bindje që në 3-4 vitit e fundit, ky vend ka rënë një kurth të mrenshëm. Neve s'po ne intereson shumë këtë çështja e antrasimit tonë në OKB. Natyrisht që njerëzit jetojnë në 14 vitet të pavarësisë më mirë, natyrisht që kanë mirëqeni më shumë, natyrisht që Prishtina dhe pjesa tjetër e Kosovës duket më e zhvilluar, standardi i jetës është ngrit, por përderisa Kosova nuk është shtet antar në OKB, e ardhmja jonë është realisht në rrezik. Nuk do të them që dikush mund ta kthejë mbrapa pavarësinë. Kosova është shtet sovran dhe i pavarur, do të jetë gjithashtu shtet sovran dhe i pavarur. Po ajo se çfarë po ndodh në botë, vetëm fundin dhe fillimin e vitit, kushdo që ka mund të ishe lajmet, duhet ta merë seriozisht. Dhe natyrisht që për te i dialogut Kosovë-Serbi, unë mendoj që krye fjalë e vitit 2022 duhet të ishte antrasimi Kosovës në NATO. Bota ka ndryshu. Ne mund të pretendojmë që ta zbatojmë mesan, të ofrohemi me Evropën, dhe është të rëndësishëm integrimi i Kosovës në Bashkim Evropian, antrasimi sa i mund shumë i arshëm. Por aja se që qa do duhet të ishte kritike për Kosovën e vitit 2022, do duhet të ishte një plan konkret i antrasimit të Kosovës në NATO, me që edhe balafacimi i fundit, që mundohet mes Rusis, Ukrajinës, përëndimit Shëbave, ka të bëj pikrish me këtë dileme në zgjerimit dhe të mosë zgjerimit në NATO, dhe me dhe që duhet të apërdojë me këtë momentum të ri. Kur jenë në qeveri, unë kam qenë për 14 vite në qeveri, nuk mjafton vëtëm të jetëson ato se qëfar i ke premtuar në fushata zgjedhore, që kanë politikat të një partije politike, po do të kesh një ndjeshmëri, do të kesh një intuit për trendet e cilat po zhvillohen, për gjarët cilat do duhet të ndodhin.
Dhe u me dhe që qeveria aktuale nuk e ka këtë aftësi që ti lexon paraprakisht gjërat. Mm-hmm. Kjo ka të bëjë me temat të sigurisë, ka të bëjë me temat të politikës të jashtme, e dhe të shtrejtimi rrimës sot. Po, po. Do të të ku deri të memorandumi, po, deri të referendumi. Mm-hmm. Referendumi është ditë para tre mujsh që do të ndodhë me 16 janar. Mm-hmm. Para dy mujsh ka mund të parandalohet një komunikat nga ana e Quintit, ka mund të bisedohet me Amerikanët, ka mund të bisedohet me Evropianët. Dhe kam përshtypjen që nuk ka njerëz, nuk ka ekipe të cilë mund të parashrojnë se çfarë ndodh në shkurt, në mars, në prill, në maj, në qershor dhe në fund e vitit. U biseduar realisht me vendet e Quintit, ambasadorët ishin ndonëse shumë ofë referendum, po megjithatë ishin në zyrën e presidentës, takuan kryeministrin, u diskutua, kërkua që referendumi të mbahet, por nuk u mbajt. Ai ka mund Kosova me të soj me këtë refuzim? Qeveria Kosovës në fakt ka qenë e detyruar që ta zbaton kushtetutën në Kosovës. Mm-hmm. Por mendoj se në situatat të tila është detyre atyne që merën me politikë të jashtme, që këto gjërat të parandalojnë paraprakisht. Nuk duhet jetë asë premtja, asë shtunja, asë ejtja, mm-hmm. para se djeles, po duhet jetë dy javë, tri javë, dy mujë ma heret, që të pak të në mos ndodhë që një komunikim në mes të Kosovës dhe shtetet të Quintit, të cilat janë sponsorët kryesorë të Lirisë dhe të Pavarësisë tonë, një komunikat të tillë në fund të ditës të shpaloset edhe në vetë në departamentin e shtetit, në faqet të departamentit të shtetit. Ka mund të parandalohet komunikata me që çdo fjalë publike është një fakt në politikë të jashtme dhe ka mund të parandalohet. Por situatat e tila, mes interesit nacional dhe një komunikate, duhet mbrohet interesi nacional. Mm-hmm. Dhe ju të nësi është e aftë ministri e punëve të jashtme për t'i parandaluar, ose dhe kryeministri këtë rast, për t'i parandaluar këto mungesën, ose këto komunikate, ose këto që ndodhen gjatë referendumit? Reagimin e shtetit e vendet të Quintit, reagimin e Bruxellit? Natyrisht që ka mund të kjo situatë të qartësohet pothuajse në fund të vitit, mm-hmm. të paktën e dhjetor, të qartësohet. Se në situatat e tila është me rëndësi me përfaqësu interesin e vendit, po mos e marr goditje. Jo referendumit, po edhe rujtje e raporteve me SBA-t, mm-hmm. me partnerët tanë evropian. Ta sa ka koordinim mes kryeministrit dhe ministrës së jashtme, nuk e di, po kam përshtypjen që ky vend ka pushu ta ketë një politikë të jashtme në këto dy vite të fundit. Mm-hmm. Pse thoni këtë? Po nuk po shoh. Ne nuk dëgjojmë fillim vitit se cilat janë pritjet e Kosovës politikë të jashtme 2022. Mm-hmm. Cilat do të jenë? Njohjet? Jo. Antarësimin mm-hmm. në ndonjë organizatë? Jo. Thellimi i marrëdhënieve diplomatike, në shkrimin e një marrëdhënie diplomatike me ndonjë vend të caktuar, hapja ndonjë ambasadës, jo. Integrimi jo në bashkim evropian, zbatimi me SAS, nuk po shoh që po ndodh. Andrasimi i Kosovës në Këshillin e Evropës nuk po shoh që po ndodh. Prandaj në një situatë të tillë, unë mendoj që edhe opozita do duhet ta ndihmon qeverinë, se mos suksesin e politikë të jashtme mm-hmm. në fund të ditës ka të bëjë me shtetin. Nuk ka të bëjë me performancën apo mos performancën e qeverisë. Ne mund ta kritikojmë zotin Kurtin e kuvend, qeverinë e tij, mund të ta shpërfaqim para qytetarëve që është pa aft, por në fund të ditës kjo do t'i kushton Kosovës. Unë kam përshtypjen që në këto 5 vitet e fundit, anë e kohë sa kam qenë në qeveri, ja kem nisë ne me ble kohë. Duke i këtë temat më dha ndërkumtare. Qëka do të bëjë ministrë e punët jashtë me zonja Gërvala për të siguruar këtu njohje të reja, për të antarësime në organizatat të ndryshme ndërkumtare? Qëfar do të bëjë që në basë, si që ta të mungon komunikimi këtë rast edhe me qeverinë, por po supozoj që edhe me opozitën dhe ma shumë? Cilë është këshilla që ju si ish ministrë jep një ministrës aktuale? Mendoj se qëfar do duhet bënë është që në një ketë objektivat qarta
se koha në qeveri kalon shumë shpejt. Drama politike ka çdo javë. Vëmendje politike në shtete më të mëdha ka më të madhe çdo javë. Çfarë do duhet bëjë është që të ketë qëllime të qarta, që të ketë një strategji të shkruar në letër se çka mund të ndodhë gjatë 2022-s. A ka vendet cilat për arsye të ndryshme janë të gatshme që ta njohin Kosovën 2022-n dhe të vizituan në të vende. Ishte një njohje që paralajmëroi zoti Pacull, më pas e konfirmoi edhe Ministria e Punëve të Jashtme, por nuk ndodhi. Kam dëgjuar se do të thotë dy vende ka qenë gatshëm se të lëvizin, nuk kam folur me zotin Pacull për gjë të tillë. Po mendoj se kushdo që sjell njohjet do duhet të komunikohet. Por do të duhet të ketë një strategji për njohje, a mund të jenë 5 vende, 10 vende. Unë se kam qenë ministri jashtëm, në mesatarisht kemë marë 12-15 në vit. Do më dhe që edhe matutje ka hapsirë që të lëbohet për njohje. Së dyti, mund të ketë organizatat të cilat janë shumë përshtatshme për aplikim, si kurse Këshilli i Evropës, jashtëzakonisht i përshtatshëm. Dhe së treti, unë më dhe që 2022-ën fokusin duhet të kemë në NATO. Andrasimin e kartën Atlantikut, është çështje që mund bëhet për disa javë, me mbështetje amerikane. Bërja Kosovës pjesë partneritetit për paqe, që është faza 2 e NATO, është diçka që mund të përmbyllë në 2022-ën, dhe mbi të gjitha vullneti i Kosovës që ndoshta ta hap një kapitull të ri me NATO-n, ajo çfarë thirret plani aksional për antrasim. Dhe nëse e kemi parasysh se çfarë ndodh në rajon me Bosnjën, që përndohet në Evropë, me Ukrajinën, me Bielorusin dhe me kriza tjera, që përndohet në botë, ajë kontekstin ndërkombëtarit cili e ka kriju Kosovën e pavarur, çdo ditë më shumë, është ka shpërbëhet, ka ndryshon, jam i sigur që antarësimi në NATO do duhet të ishte gjëja më mirë e duhur, po këto duhet ketë mandej koordinim, jo vetëm në mes të presidentës edhe kryeministrisë, po duhet këtë koordinim mes Ministrisë e Mbrojtjes, edhe Ministrisë e Jashme, dhe partnerve të talë, po kjo nuk mund të bëhet nëse nuk levizmi edhe në çështjen e dialogu. Dialogu asnjëherë nuk ka qenë pengesë për Kosovën për të marrë njohje, për të marrë antrasimin në organizatën ndërkombëtare, se në politikë të jashme të duhet të mbanë të gjitha pjata në dorë. Nuk është loj atë që thjeshtë, është komplekse dhe duhet operën në gjitha nivellet e mundshme. Ndërkohë, kur prisnim nga Ministri e Punëve të Jashtme, pra që të bëj planin se qëfar ka në plan për vitin 2022, Ministra Gërvala bërë një postim në Facebook ku të regoj se është duke u mirë me organizimin brenda ministrisë. Nuk e dini se i takon ministrës e jashtë më të mirët me stafin në ministri? Po, me dhe që kjo është ma shumë punë e sekretarit, e drejtorit për gjithë shumë. Nuk i kohë kërë e ministrë jashtë. Ministrë jashtë duhet të rejë në aeroplan, duhet të shëndronë shkurt 5-6 orë, 7 orë, 1 ditë, 1 natë me një shtetë caktun, duhet të takon homolog të tilë, të ti duhet të formë me media ndërkomtare, duhet të merët me tema përmbajtësore dhe duhet leviz me shpeci, duhet leviz me shpeci jashtëzakonisht madhe. Ministri jashtë nuk mund merët me punë të mërëndshme të ministrisë. Dhe përndojmë në 2023 mund të pysin jashtë vetën, po mire, cilë është relevanca e ministrit jashtë me cilë merët me punë, cilat janë të drejtorit për gjithë shumë të sekretarit. Ministri jashtë mund thotë që në gjatë 2022-ës unë kam këtë prioritet dhe kjo ambasador në vynë këtë qendër, mund të bënë, ose kjo diplomat në vynë në këtë kryqitet, apo ka që duhet rritë të numri diplomatve në një mision të caktuar nëse Kosova për shambull aplikon në Këshillë të Evropës, duhet rritë të konzulata jo në Strasburg, duhet shihje se qëfar ndodhë në Bruxell, duhet shihje se cila duhet tjenë raportet tona me Kroacin, me që sekretare për gjëshme e e Këshillit Evropës është ishë ministra jashtë me e Kroacisë. Do të meni, me një situatë t'ilë, dëvynë të merësh me staf, po i në bazë ditore. Jam komentuar disa dhe primit që janë bërë nga Ministrija Gërvala, disa gafe që po quhet nuk e di, a do të merën atë sërëzisht këto gabimi që i ka bërë Ministrija Gërvala, që u me flamoj, që u me simbole, nga të rrimi këto, nuk e di si ndikon kjo në... Dhe që janë ka ma shumë temat të konzumit mrenshë.
Por se kanë një farë ndikimi jashtë, për shkak kur ngatrohet flamuri në shteti me një shtet tjetër? A, mund dikon kështu në ata që shohin në Twitter, që dikush e ka ngatru flamuri, mund tjetë situatet cila, si me tha, mund të ngjallë dikuj bushqeshje, mund tjetë atraktive për juve në media, po, mund tjetë një formë shumë e thjeshtune për opinion publik që të talën, por unë kam pas një qasje, vazhdoj të kemë matutje qasje që na që a kemi qenë me një sektor kolegë që ta mështes me njën e tjetë me këshilë, pa në edhe asja marrë me ish ministrën e ashtë me Zotin Hysenit, cilën e kam mikë, po. Në të kalunë, si jam marrë asë me Pacolin, nuk do të merë asë me zonjën në Gërvala, po zonja Gërvala duhet të adinë që zyra të bënë shtetarë dhe ministrë jashtëm e ka për obligim që ta përfaqësojnë rezonin shtetënor dhe mënyra me mirë me përfaqësu rezonin shtetënor është me ndjekë qëllimet, aspiratat, idealet që i ka një vend në politikën e jashtëme. Dhe këtë duhet të bënë me vullnet, duhet të bënë me vetëbesim, o shumë e rëndësi vetëbesimi i ministrit jashtëm, nuk i nevoj me pas tonë e triumfaliste në takimet tila, po me pas... I mundon, ministrës, kjo vetëbesim? Nuk duhet që ty në analizë të personalitetit të saj, po kjo vend edhe matutje e ka një sfidë të madhe dhe sfida e madhe e cilë është paranesh është mos andarësimi i Kosovës në OKB dhe gjitha ta të cilët i besojnë ide se shtetit sovranë dhe të pavarët Kosovës duhet të kenë ideal që ne të angrismi flamurin tonë në OKB. Dhe unë kam frigën që në 2025 mund tjetë më fështirë se sa në 2022. Prandaj dhe pres prej qeverisë, po presë prej kolegëve që i kanë fitu zgjedhjet e shkurtit para një viti, po thuj se përmbushin një vit, gjith atë shpres që i kanë gjallë të qytetarët, gjith atë besim që i kanë marë prej qytetarëve, atë ideal edhe ta jetësojnë. Ka dalim a kur jene qeveri atë qeveris, apo administron. Qa po shohë deri me tash, une, kesh ma shumë administrim. Me qeveris i bjen, me ndjek qëllimet e mëdha në politikë jashme, i bjen reformat e mirëfillta strukturore dhe i bjen mi përmbush disa pritje të mëdha të cilat i ka vendi. Kjo vlen edhe për vetë kuvendin e Kosovës. Unë jam deputet për herë të shtatë me temat cilat i mi marna në kuvend Kosovës 2021, ma shumë i kanë gjo një asambleje komunale, sësa një parlamenti nacional. Cila tim nacionale është debatu se qëfar do duhet të ndodhë. Dhe unë me dhe që 2022 duhet të shfrytëzojmë se cilit për vje shantë... Një tim nacionale ishte të shtunën, po së marët pjesë. Me dhe që të shtunën, ne nuk ke marë pjesë për arsye thjeshtë që s'ka pas nevoj. Po nëse kryeministri Kurti efton Partinë Demokratikët Kosovës që ne të arrim konsenzus për qështje të dialogut Kosovë-Serbi, se aje ka ndërmend që të shfrytëzon letrën e Blinken, fokusin Amerikan, Partia Demokratikë Kosovës, do të mështet qeverin për mes punës tonë në kuvend. Do të në kje... Ka një levizjen këtë drejtim që eventualisht ka shenja që kryeministri mund të juftoj edhe Partinë Demokratikë, po dhe partit tjera për të arritur këj konsensus. Unë mendoj që po të isha në vendin e ti, unë e kisha pa jetike vitin 2022. Vitin arshëm do të ketë zgjedhje të ndërmjetme në Shtetet Bashkuara të Amerikës, do të ketë ma pak fokus, dhe këto çështje të politikës jashtëme janë çështje edhe të biologjisë, janë çështje edhe të personaliteteve. Sa gjatë Joe Biden është në shtëpi të bardhë, mendoj që Kosova është e bekune me pas një mik të tillë, dhe ardhja ambasadorit Hovenier, i cili është pashtu një mështetë si madhë i Kosovës, me cilin unë kam bashkëpunu sa kemi qenë negociatën e vijen në vitin 2006-2007, a i ka qenë në gjitha takimet me pjesën tonë, e cila e ka negocu një pjesë madhe të pakos atisaret, jo e ekipi elefantëve, po kjo grupi strategjik. Mandej shkumja Chris Hillit në Beograd, dhe me gjitha dramat cilin po përjeton bota,
Flasim pra atë që mund të jetë një momentum mirë i po, kjo varet shumë prej atyre që kanë marrë besimin e qytetarëve. Nëse unë do të isha kryeministër, do të kisha komplet agjendë dhe temë tjetër. Natyrisht energjetika do të ishte një temë e ndihshme, natyrisht rritja e çmimeve do të ishte e rëndësishme, por mendoj që një qeveri matet me mbyllje të temave të mëdha. Edhe raportet e një qeverie me një qeveri tjetër matën edhe në bazë të vizitave që realizohen në vendet të caktuara, për shembull kemi ose skemi në këtë rast një vizitë të kryeministrit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se ka përmendur fillimisht të muajin nëntor të vitit që shkoi si mundësi për ta vizituar, më pas ajo nuk ndodhi, tha që do të ndodhë në janar. Tash po shkojmë ka funi janarit, nuk po ndodh diçka, është thjesht çështja agjende apo ka diçka tjetër këtu që kryeministri i Kosovës nuk po e viziton? Nuk dua që të paragjykoj, dhe unë nuk mendoj që ky argumenti që një parti politike mund të jetë më shumë pro amerikane, dikush më pak amerikane, vlen raportin e Kosovës. Zoti Kurti dhe partia e tij të kaluarën kanë pasur në mes qendrim, i cili ka qenë i papjekur në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në raport me partnerët tanë ndërkombëtar, por për te i kësaj, një vizitë ndodhë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur ka përmbatje. Kur ka përmbatje, kur ka qëllimet e matshme, kur pritet se cili duhet të jetë roli i SBA-ve në një proces caktuar historik. Po them këtë se ne kemë qenë me presidentin Thaçi në vizitë në SBA, ku kemë takuar Joe Biden atë kohë, pas vendimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Në korrik të 2010-s. Kemi qenë mandej edhe në maj të 2013-s, me që në prill arritëm marrëveshjen Kosovë-Serbi. Po, kryeministri Thaçi ka pas dhe vizita të tjera për të dakorduar me amerikanët për temat të caktuara. Për shembull, një përmbajtje do të ishte për zotin Kurti si kryeministër, nësa e vërtet, këtë shka unë mendoj që është prioritet i Kosovës 2022-ën, bën përpjekje që të ashtyn këtë çështje në antarësimit të Kosovës në NATO. Por në politikë të jashme, nuk mundësh vetëm të shtyn gjërat cilat janë me interes për ty. Duhet të jesh bashkëpunos edhe në temat cilat janë në interes për partnerët tanë. Kjo mund të ishte për shembull një përmbajtje mire vizitës. Dialogu Kosovë-Serbi do të ishte një përmbajtje e mirë e vizitës. Unë e di që dikush mund të thotë, na po shohim që bota nuk është ajo që ishte para 2-3 vitësh, është dram, ka ngjarje të reja ndërkombëtare, fokusi është në Ukrainë, është në Tajvan, është në qendra të tjera, por djem do këtë gjithë qeveria re në Maqedoni. Maqedoni ka pas një njeri cili ka pas një rol historik për vendin e tij, dhe kjo është kryeministri Zaev, i cili mrini me gjithë çështjen e emrit të Maqedonisë, i cili u frustrua dhe u dëshprua nga mungesa e bashkimit evropian që t'i hap negociatat për antarësim të Maqedonisë së Veriut, por i cili përveç që zgjidhet çështjen e emrit, e antarësoi Maqedoninë në NATO. Do mendoj që ka qenë një arritje historike e Zoran Zaev si kryeministri. Dhe unë mendoj që qeverit nuk matën me atë se a i kanë 50 deputet a 60 deputet në kuvend, me atë se a rrinë 4 vjetë apo rrinë 8 vjetë, qeverit matën me qëllimet e mëdha që i ndjekin dhe me rezultatet të cilat i prodhojnë, dhe ky vend ka nevoj jetike që të mbyllë do tema të mëdha. Unë nuk kam dëshirë që këtu të zhohë dikush nga gjumi pas 3 vitësh, 2025, apo në 2030, dhe të ketë dilema se ka po shkojmë. Dhe në këtë drejtim e shohë si jetin, në këtë drejtim e shohë dhe rolin tonë si opozitë, që të mështesmi Kosovën nëse qeveria e Republikës e Kosovës e ka seriozisht këtë temën e dialogut. Për ndryshe, qka ju edhe unë kemi pasë zotë Ilani këto vitit e fundit, është në Kosovë po thuj se ambicit e se cilit për të bërë president dhe kryeministë për përmbushën. Do të të kryeministë i Kurti është bërë dyherë, ishte Abdullah Hoti, para ti ishte Ramush Haradinaj, të gjithë meritorë mënyrën dhe formën e vetë. Pytja është, apo arrin kë
shtet mi përmbush ambicjet e ti. Dhe unë mendoj që këtu ne kemi nevojë për një rezon të ri politik, për një konsenzus të ri politik nacional, por konsenzusi nacional janë nisë me vullnetin që ka majorancë, nëse majorancë s'ka vullnet, nuk ka vullnet. Po që shupat shtunën të djelen, të gjithë këshon vullnet që të ofrojmë shtetjen tonë në forma dhe mënyrat të ndryshme që të mbrojmë, sovranitetin, gjithë që në të kaluar nuk ka ndodhë. Kur ka qenë vendendosën në opozit? Kur ka qenë vendendosën në opozit, nuk ka ndodhë. Mendoj që 2021 në kemë pas shansë që t'ja thojmë vendendosës nuk e keni bëmë, ja kemë tha shpesh, edhe unë ja kemë tha shpesh. Ta shë tutje mendoj që duhet këtë një premja dhe të shkojmë për para. Me vetë që nëse kam parasysh edhe qëfar pëndodhë në Shqipëri, edhe mrena PD-s, edhe mrena për mrena shtetit shqiptar, nëse krasu njëri 30 vite, do shta ndrasimin e NATO, rruka kombit, dhe disa gjëra ka ndodhë kështu në një plan të malë nacional, po venet tjera kanë hecë, Bulgaria është shtetantar, Rumania është shtetantar, i BES-i NATO-s, Slovenia, Kroacia, do me dhe që do t'i shohemi rullin e qeverive në kohën e arsim pakës ma gjanë. Në alë të ato venë, nuk po vjetë ma poshtë. Po, shambull konkret është liberalizimi vizave. Ne kemë mund të kemë liberalizimin e vizave në 2016, në dini. Mogherini ka në Prishtinë, ka tha, votojnë edhe markacionin, nuk është në bëllë këtë temë. Në 2018 ne kemë votu dhe markacionin, dhe sot ishte një lajmë që duket Parisi ka shqecime për diçka të tilë. Dhe të arritjet volune, në një nuk janë arritje, por mund me hupe dhe fokusi i shtetet e mike me shtetet një vend që levis për para. Profesor, të falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal. Më dhe qoshë.